nuk është identifikuar viktima e kësaj ngjarje, megjithatë më raportojnë që është edhe si prek Tomaj, është viktima e kësaj vrasje me armë zjarri që është regjistruar në fshatin Grut të njësisë administrative Rethina në territorin e Bashkisë së Shkodrës. Është një ngjarje e cila është regjistruar vetëm pak minuta më parë. Policia ka mbritur në vendin e ngjarjes, nuk dihen arsyet e kësaj ngjarje, këtij konflikti me armë zjarri. Nuk kemi dhëna për autorin e ngjarjes, megjithatë në moment të moment pritet të zbardhim edhe rrethanat që kanë quar në këtë vrasje me armë zjarri në territorin e Bashkisë së Shkodrës. Vlen të theksohet që ngjarja ka vetëm pak minuta që është regjistruar në qendër të fshatit Grut, pranë zonës Pallateve, kështu njihet për paktën për banorët e zonës. Aty është regjistruar edhe vrasje me armë zjarri dhe viktimat paktën deri në këtë moment, edhe pse nuk është konfirmuar zyrtarisht nga ana e policisë së Shkodrës, bëhet me dije që është edhe si prek Tomaj banor i kësaj zone në njësinë administrative të rrethinave në territorin e bashkisë së Shkodrës. Ajo është parë kemi arritur të mësojmë deri në këtë moment. Unë jam nisur drejt vendit të ngjarjes për të mësuar edhe të tjerë detaje sa i takon kësaj vrasje me armë zjarri që është regjistruar në fshatin Grut të njësisë administrative Rethina. Mirë, Ergjys, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollet deri në këtë moment.